Këta li ka ndodhur para disa vitesh, 10 vite nëse nuk gaboj, që një i dënuar për vrasje nuk kishte deklaruar kur ku kishte fshehur trupin e një vajze të mitur të cilën e kishte vrarë. Pikërisht pastori e mëson nga ky i dënuar dhe eq titullin e tij dhe e jep si informacion. Ka të drejtën e vet në atë moment. Ka të drejtën e vet sepse i vjen sekret. Mund të largohet nga. Nuk e mban dot këtë sekret. Ama ikën nga detyra e tij. Kjo është e gjitha. Në rastin kjo është se mund edhe ta japësh informacionin. Nuk ke një detyrim do ta japësh. Ama lën detyrën në momentin që ti sepse ai është betimi i tij kryesor. Ruajtja e sekretit. Ka vendosur të jetë njëri përpara pastorit. Kemi një diferencë. Në qoftë se takimi i tij me pastorin do të bëhet në një nga ambientet ku ai vuan dënimin, nuk është i barabartë me vendin ku ai shkon në një ambient tjetër jashtë këtyre ambienteve. Kështu që ky është problemi tjetër. Po themi kish apo jo? Besoj që në rastin e Dumanit të aplikohet kjo gjë. Jo, po njësoj, besoj që nëse do të bëhet në ato ambiente, patjetër i takon organit që të ketë atë që ne themi mënyrën se si mund ta marrë këtë informacion. Pra nuk e merr nga pastori, por mundësinë për ta marrë ka për shkak të teknologjisë dhe mundësive të atyre ambienteve ku ai jeton. Një an mund të jetë kjo. Ana e dytë është pse pikërisht kërkon tani pastorin. Mund të jetë, dhe ajo që ne themi, duhet hyjë herë në radhë parë në jetën e tij, për të kuptuar çfarë filozofie e ka shoqëruar atë përveç pjesës së krimit. Që çe lidh atë, po themi edhe me institucionin e faljes apo me atë. Ligji mos harojmë sot ta thot pa kamera dhe pa suvejim në këtë rast. Pra do jenë vetëm ata të dy, nuk dihet se çfarë diskutojnë. Unë thash këtë gjë të jeni një ambient, je është institucion. Nuk e di sa shteti do jetë, më fal, vetëm një fjali. Sa shteti do tregohet tipi, apo flasim për i burg sigurisë lart. Tani nuk mungojnë përgjuesat në këtë burg. Se po të mos kishte përgjysmë aty. Nuk mund të çmontosh teknologjinë kur ti në fund-fundit jeni një institucion. Po ligjërisht ama i lejohet që ky takim të jetë tërësisht privat me pastorin apo jo? E kemi avokat. Ligjërisht, avokat. Si gjithmonë, gjërat janë të lejuara në mënyrë të kontrolluar. Okej, dakord, po duam të kuptojmë cilat janë ato takime të veçanta që i lejohen të burgosurve dhe që janë tërësisht private. Besoj me bashkëshorten. Gjitha takimet janë private, pra edhe takimet cilat zhvillohen duke filluar nga avokati, nga pjesëtarët e familjes, miq, shok, bashortja, apo edhe në rastin konkret me një përfaqësues të një besimi fetar, pra janë të drejta të cilat një burgosur i ka të garantuar nga kushtetuta. Që ti takoj e kuptojmë këtë, se vëmë shumë. Pa ka përgjus apo jo, sepse për sa i përket punës përgjusve, atëre kjo pjesë i takon organit të akuzës, ta vendosë nëse mund ta përgjojë apo jo, sepse mund të ketë, le të themi, vend për hetime të tjera lidhur me krimet që ka kryer ky person i cili është akuzuar. A mund të jetë ama duke shkelur ligjin? Urdhro? Ama mund të jenë duke shkelur ligjin, duke vendosur. Po, nëse e këtë vendos prokuroria sepse prevalon më shumë interesi publik sesa le të themi e drejta e besimit që ka personi i cili e kërkon këtë takim. Kështu që në këtë kuptim besoj që edhe në këto takime duhet nuk mund të mungojnë përgjuesët, por që edhe në takimet të cilat janë konsiderohen private apo të fsheta, pa tjetër speciale, që përgjusë speciale, të themi kush është, nëse prevalon interesi publik, pra prokuroria ka... Sërish ka të drejtën e të përgjuar. Po, ka të drejtën e të përgjuari dhe ka bërë këtë në shumë raste, sepse ato e mund t'jenë në momente ku, le të themi, personi i cili akuzohet për veprën penale, apo për, si që emi në rastin konkret që ai është i akuzuar për disa vepra penale, kjo përbën interes të madh për hetimin. Qartë. Që mendoj... Si avokat që jeni me eksperiencën që keni, kush është kërkesa më e çuditshme që keni marrë ndonjëherë nga klientët tuaj? Për një takim special apo për ndonjë gjithmonë për të takuar. No, këtë për shembull me përfaqësues fetar jo. Që ka bërë nuk e kam vetëm me pjesëtarët e familjes të cilët mirë, e kam unë një po kjo është një ndodhi të çuditshme. Ka qenë gazetari Ertan Hoxha në 2022-shin që ka thënë që një burgosur VIP ka bërë plot 4 takime me 4 psikologe. Jo, i kishte ndruar 4 psikologe ndryshme. 4 psikologe, kështu që ka bërë 4 takime radhazi, 2 nga të cilat mbetën shtatzën. Tani këto kanë që... Tu s'ka pas të nuk kanë që në rolin e psikologes, mund kanë që në rolin e të njërave apo të dashurave, kështu që nuk... Pamërsisht profesionit që mund të kenë padur. Shaka, po i bje duhet ishin të profesionit. Mund të këtë qenë dhe avokate, po që... A duhet të keshë diplomë për të thënë që jam psikologe, do vetë të takoj jetë burgosur VIP?
Jo, psikologët i ka njërë, i ka institucion, e ka institucioni i ekzekutimit të vendimeve, pra është diçka që janë të atashuar pranë këtyre institucioneve dhe nuk mund të marrësh një psikolog nga rruga. Patjetër. Apo privat. I cakton burgu, pra, janë të caktuar. Pra, ka burgu dhe nuk është në dëshirë. O takimi me psikologën është privat për kuptimin që nuk përgjohet apo jo? Për sa i përket është në burg, shiko. Ka një ndryshim shumë të madh. I burgosuri nga i para burgosuri. Po flas për historinë e Dumanit i cili është i para burgosur. Kur ti je i burgosur, ke çdo të drejtë, ke drejtën e telefonatës, ke drejtën e internetit, ke çdo të drejtë, sepse ti je dënuar për krimin që ke kryer. Pra ka përfunduar hetimi, nuk je më ti në survejim, ke marrë dënimin. Kur ti je i para burgosur, je ende si në rastin konkret. Tani në rastin e Dumanit. Se mund ta kërkoj, po them, domethënë këtu po hym pastaj në do të ka ndonjë konflikt të vjetër me pastorin. Jo, ne gjithsesi e shohim interesante dhe ne duam ta zhveshim vetëm pak sekonda, lutem. Ne duam ta zhveshim pak vetëm nga historia e zotit Dumani, ëh. Duam ta veshim edhe me histori të tjera të cilat kanë patur takime, të cilat nuk janë raportuar ose nuk janë regjistruar më së miri, siç është rasti i katër vajzave, të cilat dy prej të cilave kanë pasur interes, kanë patur akte seksuale. Jo, ato ndoshta janë regjistruar. Po aty nuk ka pasur ndonjë interes për hetimin. Kështu që gjërat të cilat nuk kanë interes për hetimin, ç'a do? Po mos ka qenë hetim, ka qenë burgaj. Ka qenë burg, mund ta pranoj, mund të takoj këdoj në burg. Ai ka takime të vetë. Jo, ajo që duam të kuptojmë ne, qoftë edhe si qytetar të thjesht, jo thjesht këtu në pozicionin e. Po ram në burg të dim jo, nuk po e marr me vend fare atë pjesë, po. Cilat janë ato takime që janë speciale dhe që lejohet janë tërësisht private. Tani në kur ti je i burgosur, mund kesh çfarë do lloj takimi që të duash. Privat. Kur je i para burgosur. Me këtë të do shefi qoftë. Po mirë, ai po një sekond se njëri prej atyre që dua të takoj u mund të jetë një bashkëpunëtor në krim. Po s'ka lidhje regjistrohet. Kur je i para burgosur, nuk mund të takosh dot askënd pa lejen e prokurorit. Pra ka ndryshim. Po dakord, pra po si ky takim që bëu. Sigurisë, pra mund të ketë burgje të sigurisë lart. Oli, unë mund të ftoj Arion që e kam patur bashkëpunëtor jashtë dhe dua të jap një porosi për të hequr qafë softën. Po regjistrohet si mik, ai s'ke çai bën ti aty. Dhe ky takim nuk përgjohet. Po si do përgjohet se është në burg, ka ndryshimi ndaj para burgimit dhe burgimit. Domethën, ai ka drejtën kur je në burg, ke marr dënimin, ti je duke vuajtur dënimin, nuk je ti mund të takosh kë duash aty. S'ka lidhje. Mik. Po prandaj bëhet kaq shumë krime me urna nga burgu. Po jo, mos se lat, nuk e lat tek ai takim, domethënë edhe në. Po mirë mundet. Pastaj përse softik. Po pse nëse do me bëj një krim ai, nuk e kalon dot nga avokati kudo që ta takoj? Ja jepi këtë letrën, i thot avokati dikujt. Se s'ka në një ajo se bëhet sikur kur je i burgosur ke drejtën të takosh kë duash. Ndërsa i para burgosur ndryshon. Jo, i para burgosur ndryshon. Prandaj po bën një kërkesë prokurorisë për ta takuar. Se në burg ai do ta takoj çdo jap pastorin nëse do. Kur të kaloj në kur të marrë dënimin. Dhe cila mendoi unë në një moment, ai po e takon pastorin për një gjë. Dumani i fillon tani procesi gjyqësor. Dumani është njeriu që ka kryer më shumë krime ndonjëherë në këtë vend. Ka më shumë akuza, nuk ka patur ndonjëherë tjetër një njeri të ketë patur kaq shumë akuza mbi supe. Dhe kjo është gjithë historia. A ka një të fundit që nuk e ka rrëfyer prokurorisë? Sepse ky është bashkëpunëtor drejtësie. A ka një të fundit dhe këtë ja beson pastorit? Kjo është çështje e tij, se po flasim në Havan, nuk është ajo që por është e drejtë e tij. Prokurorët mendojnë që ky i ka thonë të gjitha. Por mund të ketë pa thënë ende. Mund të ketë pa thënë. Ndoshta shoku i tij i ngushtë në këtë moment po e humb të drejtën. Sepse nuk ka rrëfyer. Ka ndryshuar mendje. Ka ndryshuar, nuk ka rrëfyer disa. Ta mbajmë pak më